Për shëndetje gjithëve, jemi këtu për rastin më flagrant që është prej orëve të fundit, lajmi i fundit, rasti i Instagramit i Ajlit, në kuadër të Luizit pra. Personat janë identifikuar, policia kibernetike kriminale. Këngëtarit të dashur për publikun Luiz Dellit i kanë mbyllur sërish profilin e tij në rrjetin social Instagram. Fituesi edicionit të dytë të Big Brother VIP ka kallëzuar rastin në sektorin e krimit kibernetik. Mbrëmjen e djeshme Luiz i lajmëroi fansat përmes një postimi në Instagramin e partnerës së tij Kiara Tito se kishte probleme me profilin e tij. Mu mbyll Instagrami prapë se është bërë rrugë tani, por më thanë se do e rregulloj nesër në mëngjes. Direkt sa të zgjohen këta të Akromax, kështu që deri në mëngjes nuk kam Instagram, por mos u shqetësoni se kam të gruas, tha Luizi në një video të postuar në Instastory-n e Kiarës. Ndërkohë këngëtari bëri një postim ku tregonte se i është kthyer Instagrami, madje i bëri edhe një postim për ndarjen nga jeta të Mirushka Bashit, ku postoi një foto. Por me sa duket, Instagrami këngëtarit të dashur për publikun ka sërish probleme dhe ai ka vendosur që të marrë hapa ligjor. Kujtojmë se kjo është hera e tretë që këngëtari të njohur i mbyllin profilin e tij zyrtar në Instagram. Është në ndjekje e tyre, i kanë lokalizuar kush janë personat. Kjo do jetë era fundi që ndodh kjo gjë. Për të gjitha informacionet e mëdhenjshme, do të drejtoheni prokurorisë për krimet e rënda në kuadrin e televizionit. Faleminderit gjithë. Përshëndetje gjithëve, jemi këtu për rastin më flagrant që është prej orëve të fundit, lajmi i fundit, rasti i Instagramit i Ajlit, në kuadër Luizit pra. Personat janë identifikuar, policia kibernetike kriminale është në ndjekje e tyre, i kanë lokalizuar kush janë personat. Kjo do jetë era fundi që ndodh kjo gjë. Për të gjitha informacionet e mëdhenjshme, do të drejtoheni prokurorisë për krimet e rënda në kuadrin e televizionit. Faleminderit gjithëve.